Historia e Hakim ibn Hizam, drita e bamirësisë në çdo kohë. A e dini se si një zemër bujare mund të ndriçojë edhe errësirën e ignorancës? Historia e Hakim ibn Hizam është një dëshmi e kësaj. Hakim ibn Hizam, një tregtar i njohur në Mekë, ishte i njohur për bujarinë e tij. Edhe para se të pranonte Islamin, ai ndihmonte të varfërit, duke dhënë edhe kur nuk kishte. Kjo ligjërat historike na frymëzon të rinj dhe bamirësit musliman. Pas pranimit të Islamit, përulësia e tij u rrit. Ai pyeste veten nëse bamirësitë e tij të mëparshme do të vlenin. Profeti, paqja qoftë mbi të, e siguroi se Allahu i kishte pranuar ato. Kjo na mëson se bamirësia e sinqertë është vlerë e përjetshme. Hakimi vazhdoi të jepte deri në fund të jetës, duke shijuar dyfishën e pasurisë, të kamurit dhe të dhurimit. Kjo histori, e përshtatshme për artikuj, podcaste dhe video edukative, na motivon të jemi bujar dhe të sinqert në bamirësinë tonë. Bëhuni pjesë e kësaj trashëgimie të bamirësisë. Ndani këtë histori me të tjerët, mbështetni organizatat bamirëse dhe frymëzohuni nga shembulli i Hakim ibn Hizam për të dhënë me zemër të pastër.